Ju përshëndesim nga këndi gatimit së bashku me zonjën Vjollca, e cila më njëherë anvisave ju përcjell se çfarë ka menduar sot për t'ju gatuar. Mirëmëngjes. Sot kam prur përpara jush fileto pulet kombinuar me me speca, me ngjyra të ndryshme, qep, me gjithë këto përbërës që shikoni ju përpara. Për të realizuar këtë recetë na duhen 500 gram mish pule. Sigurisht pjesa e gjoksit duhet për këtë recetë. Është ajo enigma e përhershme me çfarë ta bëjmë filetën e pulës, që ka pafund receta në fakt. Patjetër, dhe unë i sjell shpesh për t'i rikutuar. Po, speca me ngjyrat që të gjeni në treg, të verdha, jeshile, të kuqe, po, një kokër qep, dy thelbi hudhër, një spec i that, kështu nga këto pak djeks, janë pak djeks, po. Këtu kam darë piperin e kuq, pak në një tas, një lukë kafe në një tas, dhe një lukë gjelë në një tas tjetër. Krip, kemi djath, kemi salskosi, dhe pana. Këtu kemi shkrirë, koncentrat për ime shkënorë, që unë nuk e largoj asë njëherë nga tavolina, për arsye se rregulloj shije. Edhe kur kemi mish, edhe kur na mungon mishi, unë kam thënë gjithmonë që unë përdor fileton, e rregulloj çik atë aromën, basi fileton nuk ka kock. Aty ku është kocka, nuk është e domosdoshme. Aty ku nuk është kocka, se kocka jep shije, pavarësisht se ne do një lloj arome, po, le të themi. Po, e preferoj më tepër ta ham mishin kështu tul. Kemi dhe piper, përsëri piper të kuq. Po. Fillimisht do të marr në një enë dhe do të vendos mishin. E kam larë dhe kam tharë, si që shikoni. Tani, nuk do të apres mishin. As në kubik, as në copat më dha. Në basi të përfundoj të piqet, atëherë përsëri mund të apresim në feta më të vogla. Në një tas, këtu ku kam hedhur një lukë gjele piper të kuq, do të hedh pak krip. Kur them pak krip, një lukë kafe, për arsye se koncentratin e perimeve që do të përdor, e kam të kripur. Këtë gjithmonë anvisa duhet ta kenë parasysh se për një pak kujdesi kaq të vogël ne mundet që ta bëjmë me gatimin shumë të kripur. Tani do të marinoj pulën me piper të kuq. Marinimet për mishin e pulës janë nga më të ndryshmet. Tu dallohen edhe recetat nga tjetra. Me shije nga më të ndryshmet, dhe në basi ti lë këshu për një farë kohë, që unë këtu sot s'kam se si ti lë, do t'i lë pak... Mirë është të rinë sa minuta, një gjysor, një orë... Minimalisht gjysëmore, pas taj... Po vaj do t'i hedhim, apo vetëm... Vajnë do t'a vendos në tavë. Në tavë, vaj u liri, prap me dy lugje më shumë do të skuq pak qepën, për arsye se të gjithë përbërësit që kam unë këtu kanë përqindje në yndyrës të tyre, djathi, pana dhe kështu, kështu që do të rezervojmë pak dorën. Do të hedhë këtu, po thuaj se një lugë sa për të lyer tavën, edhe pse kjo lloj tave nuk ka fare nevoj për vaj, po unë po e bëjë thjesht për shia, tani. Ja mund të përhapim. Rofshniki. Qepën që ta fillojmë ta skuqim, ta mësojmë anvisave si duhet. Niki, dozë doje bërë shumë e vëmendshme, edhe aty ku unë harroj ti plotson. Jo, ne lam për këtë kako, po unë të ndjek me vëmendje dhe mundohem që ta fiksoj mirë recetën. Sepse edhe detajet e vogla kanë shumë rëndësi, për shembull qepa. Pra thash copat e mishit, kështu siç kemi, ë. Ja, po i vë të gjitha në një drejtim. Po ja hedhe dhe këtë pjesën e kripës. Qepën po e presim njërë më therë në 4 pjesë. Të marru në të thikën tjetër pra? Po ja, kusha e thika me do rezuri. E di që me këtë punon më mirë. Dhe do të apresim në këtë formë. Fije të hola. Pra njërë në 4 pjesë dhe më pas në fije të hola. Po, nuk do të agrim, se ndryshe do të akshim grirë në grisëse që ne disponojmë këtu, po, ja kështu. Tani, specin unë e kam pastruar nga fijet, dhe do t'a pres në shkopin, i largojmë dhe këto pjesët që kanë këshu për brënda, si fje, dhe do t'a pres, kur them shkopin, në jo shumë të hol, e largojmë këtë pjesën për sëri. Pra dhe qepa dhe spesat t'jenë të dukshme, mëse të dukshme në tavë, do t'jenë bashkë këshu që... Po. Specat i marim të verdh, jeshil, unë nuk gjeta të verdh kështu të trash, po. Por, mirë është që t'ishte dhe i verdhi. Speci me pulën shkon.
kemi bërë atëherë atë tartën. Po, me perime. Dhe që ju pëlqeu shumë. Dhe ka një shije të veçantë. E aromatizon dhe edhe mishin. Po. Ja. Ku ka perime, ku ka ngjyra, le të themi, ka dhe shije. Ka dhe shëndet të mirë. Bravo, ka dhe vitamina, ka... Ja. Atëherë, të gjithë këtë spec, e hedhim kështu, mbi ta, në këtë formë. Ka e kalua më parë në një absolutisht fare. Si shte edhim aty sipër? Speci nuk ka nevoj, për arsye se është i butë dhe sa më pak të gatuhet për mua, aq më mirë është. Jo vetëm speci, po të gjitha llojet e perimeve. Kjo është një pjatë që mund të shoqërohet me çfarë të dëshironi ju. Mbasi ne ta gatuajmë, nuk do të jetë pula kështu e that, do të ketë pak si salcë, për arsye se qepën që përgatitëm, që grim, ne tani do ta kalojmë, më ndihmon ti bësh këtë që mund të merrem me qepën. Po, patjetër. Po, për shkakun se mund të shoqërohet kjo zonja Vjota, me ndonjë supë, me ndonjë sallatë. Shiko, me supë, unë mendoj që me që ne proteinat i kemi këtu dhe kemi kripra minerale, kemi vitamina nga speci, mund të shoqërohet me çik karbohidrat. Mund të vendosni pak oriz ose pak pasta. Të thjeshta fare. Të thjeshta, vetëm të zjera. Dhe mund ta plotësoni me salcën që përgatitet vetë nga tava që përgatitet. Që mund t'i dhe nuk është nevojë të bëjmë salcë tjetër, ëh? Shtes. Me patate furre, me çfarë të dëshironi ju. Po mirë do të ishte kombinimi që të kishte pak karbohidrat. Tani, qepën, salcën, do t'a përgatisim këtu. Ndo shta thash pulën dhe dy lukë vaj, është mjaftushëm, do të marim qepën dhe do t'a hedhim fillimisht qepën në tigan. Bashk me qepën, shumë mirë Niki, edhe këtë pjesën tjetër, ja, punon këtej, do grim dy thelbi hudhër. Si gjithmonë, ku ka qep, ka dhe hudhër dhe në bën mile të temi dhe kombinimi, jep shije, po grim ca të vogla, nuk është nevoja që ta shtypni shumë. Ja, në copë za të vogla, hudhërën, zakonisht unë hudhërën, kur e gatuaj, e hedhë dhe këshu të plotë, dhe në basi ajo fillon e zinë, e shtypë me një pirunë. Në shpindime, për shpejtësia. Ja. E hodhëm dhe hudrën. Më falë. Dhe e trazojmë pak. E trazojmë aqë sa unë, zakonisht, e gatua i qepën. Dhe anvisat që më ndjekin, e din që unë qepën nuk e bëj kërce. E karamelizoj dhe bëj kërce atëherë kur më duhet. Por në gatimet përdiqme, kur ajo do të vazhdoj të zjej ose të vendoset në furë, nuk e thaj dhe nuk e japë fare në gjyë. Kjo është mënyra ime. Se cili ka të mënyrën e vetë. Tani, bashk me hudrën, do të gri edhe pak piper të kuqë. Këtë piperin e thatë në grimca të vogla. Farat janë nequrë, sepse do e bënin me shumë djegës më pas. E kemi thënë atë punën e farave. E hedhim dhe specin. Tani kemi këtu, që do të hedhim brënda për salcën, të gjithë përbërësit e tjerë, me përjashtim të kripës, edhe kjo hudra nuk duhet më, me përjashtim të kripës dhe djathit, që ne do t'i hedhim në fund fare. Në 5 ose 10 minutat e fundit, të të treja. Pra, qepa është mjaftushëm e gatuar. Tani unë këtu do të hedhë piperin e kuq. Pra, dyre kemi përdoru piperin. Një lukë kafeje, po. Do të ketë pak në gjyrë këtë gatim. Nuk e lëmë shumë për arsye se në nëzihet. Do të hedhë salcë pelargos. Është mirë që të gjithë ju të mbani salcën pelargos në shpi. Është shumë e shishme dhe... Nuk është nevoja që ta ndimoni me ujë, se shiko, i e pëngjyrë, shije dhe me njëherë e bëri pjesën e qepës kremoze. Tani, do të hedhë kaqë. Një gotë. Një gotë, ndoshta jo të mbushur plotë, për arsye se kjo gotë është e madhe. Një koncentratë kemi aty, apo?
Po, kam hedhur një koncentratë, është vërtet. Edhe pse duhet 500 ml, aty është kripa komplet për gjithë gatimin. Tani me një herë, shiko, salca e ndimon që të jetë pak më i plotë, mos jetë ujë fare, por dhe sigurisht edhe qepa. Tani, këtu gradualisht, do të hedhim fillimisht panën, me njëherë sa po të marri pak valë, për e së sërmë do të alës të më shteroj, të më gatuhet qepa këtu, sepse gjithë tava do të kaluj në furë 30 minuta në temperaturën 180 gradë. 180 gradë, 30 minuta. Edhe speci do nëzjeri atë ujë lagështirën e vetë, po. Dhe është një gatim që mua personalisht më ka shijuar shumë, po dhe për të apur shijen e filetës së pulës në një ditë ndryshe. Mund të hedhësh pak piper të kuq, apo jo pritë e hedhim bashkë me salsën. Ta hedhim në fund fare. Hedhim këtu panën. Vazhdojmë tani salsa, të bëjtë me e zbartë, pa tjetër që e zbartë pak. Ja, si që shikon. E trazojmë gradualisht, nuk i lëmë shumë këto. Hedhim tani dhe salsën e kosit dhe jep një shije e bën akoma më të plotë këto salsë. Dhe furën e kemi para ngrohur. E shikon pra që filloj të zbardhet ngjyra dhe të bëhet akoma me qelët. Një gatim rreth 30 minuta zgjat gjithë selet, themi, sa na zgjatin e mënyra e përgatitjes, shpejt e shpejt. Ne e vendosim në furrë dhe nëse do ishim bashkë me ambisat në shtëpi, vendoset në furrë dhe vazhdojmë shohim juzin, ë? Po. Edhe shohim pastaj më vonë. Duke parë gatimin tjetër, ne kemi do ta shoqërojmë. Shiko, koha ka filluar të hapet, është një kohë e bukur. 30 dita edhe. Pse ambisat të rinë gjithë ditën duke gatuar? Ky është problemi im. T'ja bëj jetën juve sa më të thjeshtë. Por, sigurisht dhe tavolina tjetë plot, në mënyrë të shëndetshme, e vendosim aty në qëndër, që të duket më mirë. Ja, këtu. Tani, salcën që përgatitëm, e mbulojmë komplet gatimin. E hapim pak në këtë formë. Një tavë speciale. Tani mund t'i hedhim pak piperin e kuq. Po. Mund t'i hedhim edhe piper të zirë, nuk ka fare problem. Dhe mjafton një kip. Piperin e kuq të përdorur dhe në salcat e tjera. Tani e regulloj. Shko edhim atë dhe unë sërish do t'u alezoj dhe njerë përbërësit të ambisave. Me vjatën e pizzës do të shikoni se sa e shishme që është. Pra, si thua ti, është më mirë që presu se nuk do t'jen të fata, dhe është më shëndetëshme, që do ketë një qiklën, që ne, dhe nëse do t'a shoqërojmë me patate furre, për sëri, i hedhim lëngë, sipër, dhe nëse e shoqërojmë me oriz, orizin e bëjmë pëthuaj se pa ndyrë fare, i hedhim për sëri nga kjo salcë, edhe nëse e bëjmë me, e shoqërojmë me pak pasta, për sëri i hedhim nga kjo salcë. Të lumëshin duart, se do të afusim të arin në furë dhe me zi po presim që të aprovojmë këtë loj mënyre të gatimit filetës o pulës. Ndërko, pare sa vendosë në furë, do doja t'i ledzoja dhe njërë anvisave për bërësit e kësaj recete. Zonja Vjoca Soli për ju të dashur anvisa pulë me speca dhe krem, ja cilët janë për bërësit, i shikni dhe në ekranë në menun tonë, 500 gram filetë o pulë, 2-3 speca me ngjyrë, një kokër qepë, 2 thel pinj hudhër, 1 speci kuq djegës, 200 ml pana, 100 ml salc kosi, 1 lugë gjele salc domate, 1 gotë koncentrat perimesh, 100 gram djaf pice, krip, piperi zi dhe piperi kuq. Këto ishim përbërësit, shpresoj të keni shënuar dhe shpresoj që të ketë pëlqyer receta për ta sjellë tek të afërmit dhe familjet tuaja. Ne do të shkëputemi, do ta vendosë në furrë këtë, do të shkëputemi për hapësirën publicitare për të rikthyer me recetën e dytë. Mos u largoni. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të këndit të gatimit. Ju e ndoqët pjesën e parë tashmë ka përfunduar tava me fileton e pulës me specë dhe me krem. Ne do ta servirim për anvisat vetëm pak çaste më vonë, sapo të shoqërojmë tashmë këtë pjatë me një pjatë pasta nga më të thjeshtat fare. Mund ta realizojmë vetëm duke i zjerë, thash, dhe duke mos i hedhur fare yndyrë. Kemi dhe të formë, po, shumë lezetshme. Nuk ka problem, mund t'jen penë, mund t'jen taliatelle, mund t'jen spageti. Mjafton që t'jetë pak një porcion karbohidratë, do t'mjafton të edhe 80 gradë dhe 80 gram dhe plotësoshim nevojat ditore tona. Por,
për një rast që ndoshta përsëri na duhet një pjatë e thjesht, unë e kombinova duke e kombinuar me pak brokoli, që nuk do t'i kaordis apo t'i hedh me ndonjë anë tjetër, por po i tregoj këtë variant ambisave që mund t'i përgatisin thjesht në vendin ku ne gatuajmë. Unë porcionin që kam për të përgatitur për sot e kam hedhur, se duhet 9 minuta që kjo lloj makarone të zjej. Është si, po, është pak si e dredhur me vrim në mes, kështu që në minutën, ajo do 9 minuta, në minutën e 6, unë do të hedh brokoli dhe do t'i lë 3 minuta, është kohë e mjaftueshme. Kjo logjik matematike me shifrat. Po, është kohë e mjaftueshme, mandje edhe 2 do të për mua, si vjollë, do të jetë e bollshme që të qenë pak al dente dhe po që të zjejnë dhe aty bashkë me makaronat. Do t'i hedh pastaj në një pak vaj ulliri, thash, për recetën që ne përgatisim sot mund mos hedhim fare yndyrë. Unë do të hedh shumë pak vaj ulliri me një hudhër sa për aromë dhe në fund do t'i pudros me një çik parmixhan. Kjo do të ndodhte nëse ne do të ishim pa shoqëruar me recetën e sotshme. Dhe mua do më dukej pak si thatë, që ta vendosja ashtu siç ishte. Po. Por në raste të tjera nuk ka asnjë problem. Pra, nuk e dija ka shkuar ora tamam që unë të edhe një çik Niki ti trazoj pak. Sa minuta kemi? Po besoj se nga do duken me pak me sy, plus që dhe minutazhin e kemi për asy. Sa minuta kemi deri tani? Në rregull, ja. Do pak sekonda. E shohim edhe një herë tavën, e shohim edhe një herë tavën pak. Hedhim një sy tavës. Pak që kam përshtypjen se është në fazën që ti zonja Vjosa na the, pra që duhet të jetë pak e lëngshme. Po e lëngshme. Ë, e lëngshme. Duhet të jetë lëngshme. Unë shpresoj. Po, duhet sa është tamam, fix. Ta mbyllim. E mbyllim. Dhe po e lëm pak sa të lëm pak mirësh. Edhe e nxjerrim më pas dhe i servirim të dyja së bashku. Po patjetër. Tani unë po filloj këtë pjesën tjetër, duke hedhur brokolit bashkë me makaronat. Në të njëjtin vend, thash, për mua si vjollc 2 minuta, po që t'jeni brënda 3 minuta është e kohë mjaftueshme, për arsye se në lulet e brokolit dhe ashtu të vogla fare, mund t'i hedhim në sallata të ndryshme, pa i gatuar fare. Është mirë që të konsumohen, e kemi thënë dhe po e stërthemi, të konsumohen ashtu si që janë. Hedhim shumë pak vaj ulliri, do të hedh një thelbi hudhër, dhe hudrën do të alargoj shumë shpejt. Sa për aromë, ndërkohë edhe brokoli merr atë temperaturën që i duhet. Unë po bëj gati tryezë zonja Vjosa për t'i servirë dhe për t'i sjellë të dyja pjatat që sollëm për anglisat. Ja, kjo edhe koha që unë kisha graduar, është e mjaftueshme. Kemi sill fix, le të themi, tavën për minutat që i kemi kushtuar. 22. Do të hedh pak ujë këtu. Një nga pastat më të shpejta që ne mund të kemi sill në këndin e kuzhinës. Fare, fare, fare. Po edhe tava ishte pak parmixhan këtu. Dhe tjetrën në pjatë. Po të sill pjatë. Dhe është shumë e thjeshtë. Unë do desha që ti servirja të dyja në një pjatë këto. Në një pjatë? Të marim të pjatën tjetër të madhe? Nëse do t'ishin kështu vetëm pa e kombinuar me tavën, unë do t'hidhja në këtë moment edhe një lugë fare gjallë vitam. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe e bënte më kremoze, e ndimonte shkrirjen e djathit e të gjitha së bashku dhe e regulonin, e bënin fix shien si që do të nevojitej. Tani, si pas dëshirës, anvisat mund të marin një drasën, ku e kam drasën e vogël, është andej aty. Po. Do t'i servirim të dyja në një pjatë edhe pastës si vendose? Po, të dyja në një pjatë.
të dyja në një pjatë, me qënë se i kemi sjellë të kombinuesh me njëra tjetër. Njëra tjetërën. Kapsën, kapsën. Përpasën që ne sa po kemi përgatitur, do të përmëndja dhe njëra anvisave për bërësit dhe shumë e thjesht, në fakt, nga pasat shumë më të thjeshta që ne dhe më të shpeta që ne kemi sjellë për anvisat tona, pra makarona me brokoli, 320 gram makarona kemi përdorur, 300 gram brokoli, një thelpi hudhër, 3 lugë gjele vaj ulliri, 150 gram fali djath parmigiano dhe kryp. Këto ishin përbërësit e shoqërueses në fakt të filet ose pulës, dhe një vjeta po e servir. Po e servir, pa e perës është shumë e nxehtë. Është shumë e nxehtë, kështu që ndoshta edhe pak salt. Makaronat. Një kombinim perfekt i ngjyrave, përveç pastave, zonja vetë na thash pare dhe me oriz mund të shoqërohet. Patjetër, dhe me oriz. Dhe tani do të shohin anvisat që unë përsëri pjatës do t'i hedh thash salc, specin e vendos përsëri në pjesën e mishit, kurse këtu hedh përsëri nga salca që kam përgatitur. Ja. Një pjatë e shkëlqyer. Ato që dëshirojnë, ta thajnë akoma më shumë, mundet edhe ta thajnë akoma dhe më tepër. Ja, kjo është pjata, edhe mendoj që është një shije shumë e goditur. Po, edhe zgjedhje kombinim perfekti i shijeve dhe i përbërësve, edhe pak plurë, dhe mjafton. Dhe shpresoj të keni gatuar bashkë me ne dhe të ketë pëlqyer të dyja recetat që ka sjellë zonja Violca në ditën e sotme të gatimit. Falenderoj shumë të lumshinduar për idenë që na solle dhe na ndihmove të gjitha anvisat për të sjellë tek ato familjet e tyre shije edhe le të themi tashmë janë bërë mjeshtre anvisat tona. Edhe në kombinim edhe në fantazi e kanë bërë plot e plot me recetat. Janë mjeshtre, se unë i takoj për ditë dhe madje kam prur këtu në emision dhe recetat të kërkuara nga ato që mi kanë sugjeruar. I falenderojmë shumë. Gjithashtu ju kujtojmë që në balkanu.com ju mund të klikoni për të lexuar më shumë receta, të gjitha recetat e zonjës Violca në fakt që gatuan këtu në këndin e gatimit, hidhen aty në balkanue për të ndihmuar të gjitha anvisat, për të ndihmuar dhe për të cilë sa më shumë ide në tryezat tuaja, e sigurisht na gjeni dhe në YouTube, këndi kuzhinës, Vila 24, mjafton të klikoni për të na gjetur së bashku me zonjën Violca. Në balkanu.com, në portalin kryesor të lajmeve, ju në rubrikën gatimi i gjeni dhe me video, si që shihni të shfaqur në ekran, të gjitha gatimet në këndin tonë të kuzhinës. Ne rikthehemi, si gjithmonë, u i fab nuk ka mundësi që ne të ndahemi pa provuar dhe sigurisht pa shoqëruar gatimin me ujin fab. Kjo është për ty, zonja Violca, që sigurisht e kërkon gjithmonë në fund të çdo pune një gotë ujë fat, nga burimet të shënmarisë, mesazhi ynë që vjen është konsumimi sa më shumë litrave ujë në ditë. Ju falenderojmë shumë që na keni ndjekur dhe sigurisht do të sihem nesër në po të njëjtën orë, në orën 9 këtu në këndin e gatimit. Mirupafshim. Naturalisht, FAB, ujë natural oligomineral, prej burimeve të shënë mërisë.